Pse ushtua presione për largimin tim? Ushtua presione për largimin tim ditën që kam bërë deklaratën për kanabisën. Dhe nuk kisha asnjë paragjykim, asnjë prapamendim. Por kryeministri u nervozua. Shtyu me radhë dy ministra, të reagojnë kundër meje. I falenderoj, më thonë vërtet, s'kam asgjë me kolegët ministra, janë absolutisht njerëz shumë të arsyeshëm, janë të gjithë paprerështim shkelin syrin, po që kanë frikë të flasin, është problemi tyre. Dhe u bë ajo skenë që u bë. Që pas asaj situate, është shtuar presioni, jo ndaj meje personalisht, ndaj kryetarit të parlamentit për largimin tim. Dhe unë e di pse. Dhe jo, nuk është rastësishme që të është tentuar që të asociohet me emrin tim, dosja Klement Balili. Dhe ndërkohë që në Tiranë bëhet thashë themi i asociimit të emrit tim me Klement Balili, në Santa Quaranta ministrat e Tiranës flinin me dashnurët. Kjo është e vërtetë. Kryeministri priste një dorëheqje, unë nuk do jap dorëheqje se s'kam bërë një krim. Kam bërë detyrën. Dhe do ta bëj prapë me të njëjtin pasion, me të njëjtin vullnet, deri ditën që të kemi detyrë publike në emër të publikut për të folur. Patjetër që po. Nuk është krim të flasësh. Dhe dini çfarë përgjigje është? Në qeverinë time nuk flitet, po si s'flitet? Po në qeverinë e Kamerunit dolën dy ministra kundër Kamerunit. Sepse ministri është personalitet politik, drejtë e mori. Dhe nuk mund të jetë ministri zëvënës shtypi i propagandës së qeverisë, që jemi shumë mirë, për ministrit i është kërkuar shkarkimi ministrit brëndshëm, jo imi. Duhet të shkarkonte. Ja kanë kërkuar partnerët, e di mire. Po do të shmangë vëmendjen. Do të shmangë vëmendjen, kjo është arsyeja.